Rubin Ebay është futbollist i mirëris skuadër Sandian që militon në Superligën e Uzbekistanit. A i ka nëshkruar një kontrat 2 vjeçare. Për të folur më tepër për këtë transferim, do të zhvillojmë intervist pikërisht me Rubin Ebay. Rubin, përshëndetje. Përshëndetje. Urime për transferimin. Përshëndetje. Si u realizua kalimi juaj në Ligën e Uzbekistanit, një skuadër krejtësisht e re, si u materializua ky operacion? Po, ishte një operacion i ditëve të fundit, le të them, një ofertë që më bën ditë të fundit, edhe mendoj se ja vleti pritja, si më thanë, që të hapë edhe unë një derë të re në karrierën time, në kontinentin aziatik. Kjo do tjetë eksperienca juaj e parë në Azi, por ju keni luajtur në Europë, keni luajtur në Sloveni me Domžalën, por gjithashtu edhe në Ukrainë, paruar edhe eksperiencën tek Shkëndija e Tetovës. Përse kjo zgjedhje? Po, mendoj që ishte zgjedhja më e duhur për momentin, si që thash edhe më përpara, t'i hap një derë të re vetes në një kontinent tjetër, për shkak se oferta ishte e mirë dhe pse mos ta pranoja. Rëndësishme është që oferta ishte e mirë, se dihet në këto liga futbollistët paguhen më tepër. E keni studiuar ekipin, ligën, çfarë janë, cilat janë impresionet e para? Po, në fakt unë isha në Turqi edhe Firmosa, bërë një ditë stërvitje edhe pse ishte një stërvitje shumë e lehtë. Gjithë edhe stafi, ekipi, klubit edhe lojtarët më pritën shumë mirë, më respektuan maksimalisht, domethënë. Edhe për një afat 2-3 ditorë do udhtoj drejt Uzbekistanit që të zhvendosem atje për arsye se ekipi është pushim pas fatit përgatitore që kanë bërë në Turqi. Cilat ishin komentet e para nga stafi teknik, trajneri, pasi ju keni zhvilluar edhe një mini seancë servitore, le ta themi, e cila është një para përgatitje për sezonin e ri që fillon në fillim të marsit? Po, në fakt, ndeshjen e parë kemi me datë 4 mars, në transfer. Do jetë një ndeshje e vështirë. Normalisht, objektivi im është të ambientohem sa më shpejt edhe me vendin, edhe me kampionatin. Thjesht, më pyetën a dia të flisja rusisht apo jo, nga që kisha luajtur edhe në Ukrainë, edhe pak me ato fjalet e para, si më thanë, thjesht, ditë them që më pritën shumë mirë dhe unë djeva shumë mirë. Kjo është rëndësishme, po për shëndetit kam përshtypje e bërë e rusisht. Ma mësun të them në gjuhën e Uzbekistanit. Më mirë akoma, po si do luash aty se është një klim shumë eftot në dimër dhe temperature lartë në verë? Po paka shumë besoj se i përshtatet edhe klimës që kemi në Shqipëri, se edhe këtu është paka shumë e njëjta klimë. Gjithsesi, i vetmi ndryshim është sepse kampionati fillon tani dhe mbaron në nëntor, kupton? Edhe shpresoj të ambientohen sa më shpejt. Ju pëlqen më tepër bora apo dielli? Temperatura të nxehta. Për çevin tim më çev kam borën, ftohtin. Kemë se e ilustrojmë edhe me një foto tuaj që jeni në borë. Në kolashin më zgëndoj. Po tani do jetë më interesant dhe kam përshtypjen që të luani në një kampionat ku edhe reshjet janë, reshjet e borës, që ju është ky ftohti tani është pak e vështirë, një sprovë për ju. Po, për këtë arsye dhe kampionati fillon kaq vonë, domethënë muajin mars, edhe mbaron në nëntor, sepse gjatë dimrit është pamundur të zhvillosh stërvitje dhe ndeshje. Me qënë se je dhe pak dit në Shqipëri para se transferohesh në Uzbekistan, cilat janë ato gjërat e fundit që do të bësh, pasi dihet që distanca është e madhe nga Tirana në Uzbekistan? Do rri me familjen, do takoj shoqërinë, edhe bëj rrobat gati. Do të marrësh një gjë të veçantë, je supersticioz që të ecim barë, ke në një nga këto gjëra kështu? Jo, mund të them në gjupë më shumë. Nuk e di, a ke studiuar edhe vendin, si është, le ta themi, çmimet, standardi i jetesës atje, për shtypjet e para duhet i kesh marrë? Me sa më kanë shpjeguar edhe stafi i klubit, më thanë që nuk është një jetesë e shtrenjtë si në Europë. Gjithsesi pritet që të shkoj ta shikoj vetë, domethënë qytetin gjitha, sepse është pak larg them këtë qytetit, edhe nuk e di akoma,
kur tiki mund kryoj një impresion. Do të kemi edhe mendime më të qarta pa diskutim. Po ju vjen do ikni atje pas eksperiencës me Teutën, sezoni i fundit ishte shumë pozitiv për ju protagonist, duke ndihmuar ekipin e Djemve Detit, por gjithashtu edhe në këtë fillim fushate, duke shnuar dhe asistuar. I kënaqur me formën fizike? Po, të më drejtë ndihem mirë, jam kam luajtur gati 90% minutave që kam qenë disponueshme gjatë gjithë vitit që kur kam marrë këtu. Edhe statistikat i kam pas në favorin tim, sepse 6 muajt e parë shënova shumë gole, të më drejtën, edhe besoj kjo është një favor që edhe ekipi në Uzbekistan bërë një ofertë kaq të mirë. Oferta duke të nduse, duke parë edhe zgjedhjen tuaj. Na zbulon në i shifër? Mos të flasim për shifër, tani. Mos flasim për shifër, se mund jetë e lartë, ok. Duat të zbulosh pak gjatë aventurave që ju keni pasur edhe në Europë. Jeni përballur me mbrojtës atë nivelit lartë. Nuk e di, ka një që juve ju ka lënë një shifër veçantë që nuk keni arritur ta dribloni shumë i vështirë, shumë i fortë, ndoshta edhe në superiore? Të drejtën edhe në superiore dhe kudo që kam luajtur ka pas shumë lojtar të mirë, po me sa mbaj mendun, dhe më thonë përveç ndeshjeve me këmtarët e moshave dhe këto, një ndër ndeshjet më të vështira që ka qenë për mu, kur kam luajtur kundër Shakhtarit Donetskut në Ukrainë me Vorskën, ishte një ekip shumë i kompletuar dhe nuk është se mund të veçoj një, mund të jenë gjithë, dhe më thonë që mund të veçoj, ishte një nivel shumë i lartë. Gjithsesi, shpresoj të arrij edhe unë ato nivele. Kjo është e rëndësishme. Megjithatë, duket sikur je ke një mosh, një pikuri të madhe për shkak se ke luajtur në skuadra të ndryshme, ke fituar titullin kampion Shqipëri, ke qenë pjesë e Partizanit dhe Teutës, ke luajtur në liga jashtë Evropës, por je vetëm 24 vjeç. Kur servitesh, punon, studion, nuk e di cili është ai sulmuesi që studion më tepër. Çfarë mendon që të përmirësosh tek vetja? Po, gjithë do kush ka nevoj për përmjësim, unë i dhu për sulmues, kam Benzema, kështu që nuk besoj se do arrinë e nivelin e ti, gjithë si gjithë do ditë punojmë, stërvitemi për të marrë maksimumin e vetë vetës. Me gjithë atë, asgjë nuk është e pa mundur, cila e shëndra me madhe që me ndonë të thua, duat të realizoj? Po, përderisa jam lindur dhe rritur këtu, normalisht ëndra më e madhe është këmtarja, po pastaj nëse arrin një objektiv, një ëndër, oreksi vjen duke ngrënë, kështu që si dihet. Kjo është e rëndësishme, po duhet kesh performanca pozitive atje, nuk e di me futbollistë shqiptarë cilët janë aktivizuar, edhe në afër në Kazakistan, në këto vëndet e Azis, ke komunikuar, ndoshta Bitri? Po, kam komunikuar me Bitrin, me Imerin që ka qenë të Vllaznia dhe ajo është për momentin Kazakistan edhe nuk e di, është paka shumë e njëjta frym, po me sa më tregun edhe ato të ekipit, isha futbolist i parë shqiptar që luajë në Uzbekistan, kështu që ta shohim si është atje. Kjo është pozitive dhe shpresoj që të kesh shumë suksese, Rubin. Ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin. Faleminderit shumë.